Vizitën e shkurtër vetëm 2 orëshe në Tiranë, sekretari i jashtëm i Mbretërisë së Bashkuar David Cameron e shfrytëzoi që mesazhet i kishte të qarta. Vazhdimin e luftës së përbashkët kundër emigracionit të paligjshëm drejt Britanisë së Madhe, banguruar ta cilësoi të suksesshme punën e bërë deri më tani me spalve. It's a very positive relationship. Ka qenë një partneritet vërtet i mrekullueshëm, shumë pozitiv, shumë i arritur dhe shpresoj të jetë shembull edhe për të tjerët. Në rastin e Shqipërisë dhe të Mbretërisë së Bashkuar ju keni treguar se jeni novator dhe në sajt të kësaj pune arrini rezultate të shkëlqyera. Jemi shumë të kënaqur me rezultatet e arritura, por operacioni ynë i përbashkët do të vazhdojë në dekurajimin e flukseve të këtij trafiku do të jetë maksimale edhe në vazhdim. Por të shkuar në rrënjë këtij fenomeni, Shqiprin Kamerun e cilësoi një histori suksesi jo vetëm për zhvillimin ekonomik, por edhe për rolin e saj në arenën ndërkombëtare. Një nga arsyet pse doja të vija është për të festuar suksesin tuaj. Shqipëria është një histori suksesi ekonomik në NATO, por edhe leadershipi juaj në Këshillin e Sigurimit. Keni dhënë një drejtim kaq të qartë për atë se ku doni të arrijë Shqipëria dhe se ku duhet të jetë në sferën e NATO-s dhe të Bashkimit Evropian. Financimi i Kurudhës Durrës-Prishtinë ishte projekti më i madh që dy liderët përmendën, i cili do të mbështetet me fonde dhe ekspertizë nga Mbretëria e Bashkuar. Kemi folur për përfshirjen e Mbretërisë Bashkuar në një projekt strategjik me një rëndësi të veçantë për Shqipërinë, për Kosovën. Hekurudha Durrës-Prishtinë, jo vetëm mes dy vendeve tona, por në rajon dhe më gjërë, duke pasur parasysh që së shpejti ne hapim garë ndërkombëtare për portin e ri tregtar të Durrësit. Jemi në pritje të përgjigjes përfundimtare të NATO-s. Edhe vlerësimet për njëri tjetrin nuk munguan mes Ramës dhe Kamerun. Kemi një mik të veçantë, një personalitet të njohur të politikës. Këtë unë do shëroj të ju falënderoj juve për leadershipin tua, jo vetëm sepse keni fituar më shumë zgjedhje se shkam fituar unë, po që... Krye diplomati britanik ishte parashikuar edhe një takim me presidentin Bajram Begaj, por agenda e ngjeshur e tij ndryshoi planet, duke bërë që pas konferencës me kryeministrin Rama, ti drejtohet më njëherë aeroportit Nën Tereza.